Sektori i përpun të brendshme në Tetov, zyre jashtme përpun kriminalistike Gostivar, e ka zbardhur në tërsi vjedhjen të cilën më datë 26 kurt, rrethorrës 9:30 minuta. E ka denoncuar 70 vjeçari Sërënga Gostivari, të cilit në rrugën Nikola Parapunov në Gostivar, dy persona ja kanë vjedhur protofolin, pasi që para prakisht i kanë kërkuar dhe njëti ua ka dhënë një shumë të caktuar parash, goja se për mjekimin e bashkëshortes të njërit prej tyre. Dy është privuar nga liria 63 vjeçari ED dhe 67 vjeçari SK të dy nga Shkupi dhe janë mbajtur në stacionin policor në Gostivar. Përpara shtresat adekuate, të njëjtit janë dërguar përpara gjykatësit me procedurë paraprake në gjykatën themelore në Gostivar, ndërsa personit CR janë kthyer paratë vjedhura. Mbrëm rrethorrës 21:40 minuta në stacionin policor në Tetov janë sjellur dy shtetas të Republikës së Shqipërisë, BSH 20 vjeç dhe SSH 24 vjeç, të cilët për shkak të hyrjes ilegale në vendin tonë, që paraprakisht kanë qenë të arrestuar në stacionin për mbikëqyrje kufitare Rogaçev. Pas mbajtjes së shkurt dhe dokumentimit të rastit, të njëjtit janë dorëzuar në një sitim për kriminalitet ndërkufitar, migracion të huaj dhe riadësim për procedurë të mëtejme, kështu që janë deportuar në shtetin e tyre anë. Dje rrethorrës 9:50 minuta, duke kryer detyrat dhe aktivitetet zyrtare në rrugën Zhivko Brejkovski në Gostivar, dy punonjësit e policisë nga stacioni policor në Gostivar kanë qenë të ofenduar, fyer dhe më pas edhe të sulmuar fizikisht nga personat FI 25 vjeç nga fshati Banjice Poshtme dhe GD 25 vjeç nga Gostivari. Dy sulmuesit janë privuar nga liria dhe janë mbajtur në stacionin policor në Gostivar për zbardhjen e plot të rastit.